Mi mbrëma gjateme, është një knajsi që t'kemi këtu në Portokallit, çdo 5 maj, ë? Ç'a t'ka dora gjateme? Ë? Ç'a t'ka dora? E ma bajnë qik. Ma bajnë qik me dorë, he? Ja, ja, ja. Po t'ka në municionet. Po mos ki emocionet ti tani? Po na shqitë më bashkë për dorë, ti ka një orë bandorën time, se më dritë e mitarë, jo vetëm dora. He? A tu me pëgjaku aty më... Gjateme, sa të nga të regosh dhe qka të bukur për luftën, në ndoj kujtim të bukur... A shu e? Do në ashiti e? Pa, si tu aty. A shu e, edhe këta e? Po edhe këto, pëse jo? Po, ma tëre kam qenë kësë unë, kam qenë... Kur ke qenë njëri? E... Po ato i dim në gjateme, do thua që ke qenë i bukur, ke pasu shumë të dashur, a mund si gjitha si unë, kështu... A shu e? Ma ljeve e... Po jo më gjateme tash... Po si... Tash për luftën, me kujtim. E po nashi, lufta ati qupe... Do një nga dimri, nga të beharin, tërë dimri e beharin. Të da foset, më lojit për luftën. Po ti qëka të vogën, ha? Ma tëre kam pas një shoku një parzan. Qelo Mulani, e këtë gjuar ti? Jo, unë di atë Qelo Mezanin, atë që vratë e pusin. Jo, mërë, qalë njështë Qelo Mezanin, jo, mërë, jo. Qelo Mulani, ishe parzan kësho që, e më thotë mua, o shoku temi, o komandant isha unë. Ti komandant, unë isha komandant, ati. Më tha mua, e diti ta që mua nuk më zë plumbi, tha. Ja, pas fajtë të mollër. Qështë nuk më zë plumbi, nuk më zë, tha. Unë tha me Gjermani, leftoj në këmë, tha. Pa të shikojtë, e filloj lufta. Filloj Gjermani, qëllojnë, haj në këmë, e tani. Në këmë, po temë, fam plumbi për në balë, fam me të këses plumbi. Se zinte fare. Nuk e zinte, e vite për këteja, fam fam e dora në sjetu. Vite për këteja, fam fam të këmët, ishte plumbi në amra. Sa i zoti. Po ti, në i moment tha mua, shiko shoku komandan, pam Gjermania i, fam, i dha këshu plumbin. Tre herë këshu, sa, tre, a këte, ja bas pari të morë, si qënë ata që bëjnë këshu në emra. Prestigjator, a? E, mu si prestigjator, ma biti u qmenda fare, thash ta provoj njerë vetë, thash. I thash o që le vazhdo ti të matë mjerë vetë, e i ba Belgjiku në onë. Marë një shanti, a? Ditë marët një shanti? Jo, unë zdi, këshu, sa bedora mu këshu bedora. E, lishan. Pam! Ja, ja, pun. E brave? E zuri, e zuri! E zuri, e plagosa i aty. E plagosa. E po, e kumëtove, e kumëtove, ta prishma gjinën i thash. Ha, vaj, qupe qka qënë vaj, e po. E, po, se ka dhe shumë lave i po flasën për shokun e në verë, nashi. Ka? Për shokun e në verë ka qënë strategi ma. Ashtu ka ishën gjateme? Ishe qik i hutuar, po këtu e ishë në filimi e kishtë, me thashtë e mua, se më bandë afër mua. Po si? A, ma në shoku të eme, tha, ishim këtu lartë në krabë, ne. Krabë, po. A, ma në shoku të eme, tha, si ndodhë me mua, pse i thashon? Po ja, tha, kur nisemi për luftu, nuk di se ku shkojmë, tha. Ishke. Dhe ku venë në i vendë, nuk di se ku jemi. Po që këti thashon ke mua, që për një ke? Këndajt bandë e tyja, e, ha? E, me tha mua, Lutem, për Sheratonin në krabë, tani se s'ka kuptim. Pse kështu tashon? Po hapër tani, bajnë qik mund të falë. Po që mba ke mëndë dhe ti, Orofjanke. E tëra këtu të unje. Nese aty, i thashun dhe morën në zile, nese në orën 4 të mëngjezit, i bjem Tiranës saba. Jetëve në zile, një të shuar në 4 të mëngjezit, e i lëshojemi Tiranës. Ura, para partizan. Shiko për Gjermane, ku në dalit sa partizan para. Qa koni, shlironë Tirani, thashon. Keni ka bim, tha, jeni në Elbasan këtu, tha. O, po, luft pa hartë ati, qupe, luft pa hartë. Por ka qenë një njarje që më kam betur në mendje mua, ka qenë operacioni armiki dimrit 1924. Do të ke qenë datë aty më një 22-23 qërëshor, kështu ka qenë. Pa, më gjatë e me si taj operacion dimri 22-23 qërëshor, që a thua, amër? O, ku tash dimri unë, tash dimri unë. Po, sa e the, më gjatë e me? Ashtu e, e për nashi plaku të portët mos i të gjëmër, pa këto të tjerot, e? E, të mori drejki, të mori. E ku të ti, me shokun e rverë vetëm unë atje. Ishim të rethuar nga të gjashtë anët, nga Gjermanët. Po, që se abot, ha? I thekë shokun e rverë, a vrasim vetëm? Jënë të e tash unë a vrëtë atje? A di o ti tash me mua, e di atë shprejnë populore, kam të shprejnë të ndjeni faqë e parë? E di, tha, se shokun e rverë ishte dhe sy shqipojnë, fa. I thash unë sy shqipojnë, jo, tha, sy ti kam të mitë, tha. E dinte, e ti mbetemi shtegut neve, shtegut, ne me Europë, ne para Gjermanën mrapa, rrim në Berat, sa na pa populli Berati, se populli misoni, ato ndërë, këptara, te me e në verë, jemi gati kur doherë, bërtiste populli, me Europë neve, kaluam lushnjën, te me e në verë, sa kaluam në Rogozhini, them shoku të e verën, i fusme i pache këtu i thashtë të vdikim për të grënë. Jo, tha shoku e verë, më mirë ha në njën kavaj, në kavaj ha veti, thash unë po, dhe jo, s'keme mua, edhe... E, dhe që ti,
vrap neve. Sa u afran për Tiran, populli, qëlloni me tomatik, da. Popull liri dashës. Pa, sa po afrojsh a unë, këpëton ti? Më thosha kujer, nana, atë me të kaloj unë i pari. Se të dilje i pari shë kujer. Po, normal. Nga shkoni mirë, se po më shkoni mirë, pa bëtë njëte. Edhe këshu, këpëton, kjo ishte gara e parë kontare atletikës maraton, 132 km. Po, qa thua, më gjatë e me bre, lëm shfare, a the që po të ndishtë Gjermani, po Gjermani tani, si gartë tani. Qa thua, qa thua? Tash për Gjerman në dohtu? Po, mësa se! Dakord, ne dolën parë, Gjerman dolën në dytët. Ja. E, kështu i të ti qëpe. E, më qëpe. Po kam pasur dhe një histori e shilim atere unë. Histori rozë, ë? Që e rozë i thënë? Po rozë pra thënë këto? Po, qa qëhet rozë? Histori të nxeta, këshu, ë? Të nxeta, e, nxeta, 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 Kush ishte kjo, më gjatime? Po, kishim bërthyre shtapin Jerman robë, ne vete, ishte Jerman ka tje. Ja, më kësho si ti, ishte jalla. Aha, vazhdo. Bismillave, gjatime. Pa, manu me këto gjingjirat originali e kemaj. Jo, se janë originali. Ashtu, e? Jo, kujdese. Vaj, po mirë. A, tu me më gjaku ati, po ta mamë si ajo. Te këpuq kokën, do me thele. Pa, jo, me tha shokoj verë mua. Kje kujdes, ta mos i lej Jerman të njëri kokën. Si një jaun? Tam automatikun gati. Gati ti. Po televizor ajo janë gjesh jam. Se li. Po falti. Po si. Sa flet. Edhe, no, na, dia këtu. Edhe, si ku po dremisja unë aty në antë një shtyre. Po të antin, kur fap një va një dorë unë këtu këshu. Edhe pastaj, ajo dora unë gjitë më lartë kështu. Ajo dora tjetër ullë qikë më poshtë kështu. Aha. Si? Aha, thash. E këshu bënde dhe ajo, e? Ja, pas ma i tonë. Ja, la, qupe. Ashtu? Po, kur i përcua, unë ka që pikër e lotit, këmëton? Se u kërnaq në muaj, mbajta mirë. E, normal, e, ke qenë gjitha i mashu. Ka që pikër e lotit, të dhe në lau asfalti dhe shokën verë. Mu arëgjoni ujtha, qa është këmua vetë këshu? E i përcua, unë këmëton, aty bëve i koncert për Jerman, kur do iknin. Pa, pa. E dhe kishim të vlezën a Gramshi atërin e. O, sa mirë. I binin zurnave ata. Shumë mirë. Ata e kishin bjemrin vëzit grimi, thoshim ne ata. Po që vëzit grimi, më? Ata e kishin dani në fa, po grimi, thoshim ne. Po vëzit grimi kemi në portokalisën, a bre lëmsh. E, po do jeni brit e tyre, këta. E, kam mëmsi. I kemi sënë të këtu, ata një dobin. Këndojnë me këshu ata? E, i bjen organës. Ashtu, me dorë, këshu. Me dorë, me dorë. Kjetër këndonë. Jo, jo, ata i binin, i binin, ata i binin këshu me, ata i frinin, i frinin. E, ta një këpëtë. Do ndjekim këta në nashi, e? Pa, ne do ikim, do vim vizit grinda. A, marim të ti ndjek edhe unë ato, e? A, ma shtërëngo, me da. A, e, ja, la, si ke lezi jermakës. A, dhe të shi nga të mirë, ore.